Në votimet e 30 qershorit 2019, Erjon Isaj ndërpreu karrierën artistike për të marrë drejtimin e bashkisë së Kolonjës, me premtimin se do ta transformonte. Marrëdhënien time me Kolonjën e kam parë gjithmonë si angazhim. Por, kur ka kaluar gati një vit e gjysmë nga koha e premtimeve, banorët, kryesisht të zonave rurale të Kolonjës, dihen të zhgënjur, por edhe më të harruar. Kjo rrugë është rruga lidhse e zonës së Kolonjës me rrethin e Përmetit dhe Skraparit. E lënë në hares totale, kjo rrugë është arsyeja e largimit të banorëve nga ky fshat. Fshati që si për ironi njihet me emrin Shëmtir, ndodhet rreth 30 kilometra nga Erseka, por për shkak të gjendjes së rrugës atje mund të mbrish vetëm me mjete të larta. Moj hajde rrethet se nuk po bëhet, se unë nis për të bërë me Përmetin, po të vej dhe në Orgocke, në Kurtes, pa, jo të vej në Përmet. I marrë me Ajvane dhe i lenë atje, kur bie lumi, kalojnë ata. Aksi që nis në Qafze, si pas banorve nuk ka njohur asnjë investim në thuajse 2 dekada, duke u kthyer në makthin e tyre. Tëra jo zona ndë matan, duhet të marrë i thjesht në mjellit që sot për 6 muajt bëjnë e sap. Nuk është ndryrë fare, vetëm kanaru kanë hedhur 2-3 makina me zavor. Premtimet thonë kanë qënë të vazhdueshme dhe presin të përsëriten sërish tashmë me afrimin e zgjedhjeve të përgjithshme. Mund të vi në 25 prilli, do afrohet në një, se qasën këto data dhe dalin, na shikojnë, na respektojnë, pastaj na harrojnë. Sa e që kanë arru kanë bërë fushat, u kemi thënë, do të abem, jetë në premtive bosh. Vite më parë, këto shtëpi gjallëronin nga banorët. Sot, zona po braktiset. Kanë betur vetëm 8 familje. Ja larguar për hirtë, për shkak të rrugës, sepse shpia fëmijët në për shkolla, në për qytete. Që kur di që në veri është arruar kjo zonë. Për balë situatës, bashkia e Kolonjës është dorzuar. Kryetari bashkisi kontaktuar me telefon, pranon se mundësit e ndërhyrjes janë zero nëse nuk do të ndimoj qeveria qëndrore. Si pas ti, investimi kushton 20 milion euro.